e reja humb jetën menjëherë pas darkës romantike me të fejuarin e saj në një restorant. Kjara ka humbur jetën menjëherë pas darkës romantike me të dashurin në lokalin e saj të preferuar. 24 vjeçaria nga Pisa u sëmur menjëherë pas darkës dhe vdiq rrugës për në spital për shkak të një reaksioni alergjik vdekjeprurës. Nuk I kanë hyrë as pak në punë as ilaçet që mbante gjithmonë me vete, pasi e dinte se ishte alergjike prej shumë vitesh. Karabinierët kanë mbyllur kuzhinën e restorantit dhe nesër do të kryhet autopsia në trupin e së rrezikut.